Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin ton Rrëfime Jete. Jam këtu pranë jush për të ndarë një letër që në fakt mban shumë emocion brenda saj, një letër që ka shumë dinamik, një letër që ka shumë histori, që tregon raportin e marrëdhënies për nënën me vajzën, është një raport që po komentohet shumë në shoqërinë tonë, një raport që flitet shumë, një raport i cili në fakt jep një anë tjetër të botës. E dashur bija ime. Nëse po e dëgjon këtë letër, duaj që për disa çaste të ndalosh gjithçka dhe të më dëgjosh me shumë zemër. Nuk është thjesht një letër, është një pjesë e shpirtit tim. Në thelb një pjesë e jetës time që realisht e mban emrin tënd. Që në momentin kur e mësova se do të bëhesha nënë, jeta ime ndryshoi përgjithmonë. Ende pa të parë ty, të doja pafundësisht. Çdo ditë prisja me paduri momentin kur do të mbaja në krahët e mi. Kur erdhe në këtë botë dhe dëgjova zërin tënd, për herë të parë e kuptova se kisha marrë dhuratën më të madhe që mund jeta të ma falte. Ti nuk ishe vetëm vajza ime. Ti u bëre arsyeja ime për të buzëqeshur dhe në ditët më të vështira. U bëre forca ime kur ndjesha e lodhur dhe shpresa ime kur gjithçka në të vërtet dukej e pamundur. Më kujtohen netët kur të mbaja në krah, derisa ti të flije. Më kujtohet aroma jote, duart e tua të vogla që kapeshin pas gishtit tim dhe mënyra se si më shikoje me ata sy plot pafajësi. Në ato çaste kuptova se dashuria e një nëne nuk mund të përshkruhet vetëm me fjalë. Ajo gjë vetëm që ndjehet. Ti u rite para syve të mi. Çdo hap i parë, çdo fjalë e parë, çdo buzëqeshje, çdo lot, për mua ishte një kujtim vërtet i çmuar. Kam ruajtur në zemër çdo moment. Edhe ato që ndoshta ti, në të vërtet, nuk i mban mend. Ka pasur ditë kur kam bërë gabime. Ka pasur raste kur kam qenë shumë e lodhur. Kur ndoshta kam ngritur zërin ose nuk kam gjetur fjalët e duhura. Nëse ndonjëherë të kam lënduar pa dashje, të kërkoj falje nga thellësia e zemrës. Asnjëherë nuk ka qenë mungesë dashurie. Përkundrazi, gjithçka kam bërë ka ardhur nga dëshira që ti të jesh mirë, e sigurt edhe shumë e lumtur. Nuk ekziston një nënë perfekte. Edhe unë kam mësuar çdo ditë duke të rritur ty. Kam gabuar, jam rrëzuar, jam ngritur. Por një gjë nuk ka ndryshuar kurrë. Dashuria e ime për ty. Mos haro kurrë se
je shumë më e fortë se sa ti mendon. Jeta do të sjellë sprova, do të ketë njerëz që nuk do të kuptojnë, momente kur do të ndihesh vetëm edhe ditë kur do të dyshosh te vetja. Por mos lejo askënd të bindë se nuk je e mjaftueshme. Ti je e mjaftueshme, je e bukur ashtu siç je e vlefshme jo për atë që ke, por për atë që je. Mos e mat kur vlerën tënde me mendimin e të tjerëve, zemra jote, karakteri yt, mirësia jote, këto janë pasuritë më të mëdha që ti i ke. Dua të jesh gjithmonë një njeri që respekton të tjerët, por mos haro të respektosh edhe veten. Mëso të thuash jo kur diçka realisht nuk të bën mirë. Mbro ëndrat e tua dhe mos ki frikë të ecësh në rrugën që zemra jote realisht e zgjedh. Në jetë nuk fitojnë gjithmonë më të fortët. Shpesh fitojnë ata që nuk dorëzohen. Kur të biesh, ngrihu. Kur të qash, mos u turpëro. Kur të gabosh, mëso. Kur të fitosh, qëndro modeste. Kur të duash, duaj me gjithë zemër. Mos haro kur familjen tënde, pavarësisht sa larg do të shkosh. Do të ketë gjithmonë një vend ku dera do të jetë e hapur për ty. Një përqafim që do të pres, një zemër që do të rrah gjithmonë për ty. Shpresoj që të gjesh një njeri që të respekton, të mbështet dhe të do për atë që ti je. Dikoj që nuk përpiqet të ndryshoj, por që ecën pranë teje në ditët e mira dhe në ato të vështira. Mos prano kur më pak se sa ti e meriton. Mos haro të buzëqeshësh edhe në ditët më të errta. Gjithmonë ekziston një dritë, ndonjëherë duhet vetëm pak durim për të parë. Jeta kalon shumë shpejt. Një ditë do shikosh pas dhe do të kuptosh se momentet më të bukura nuk kanë qenë ato më të shtrenjtat, por ato më të thjeshtat. Një bisedë, një përqafim, një gotë çaj së bashku dhe një të qeshur pa arsye. Nëse një ditë bëhesh edhe ti nën, do ta kuptosh ndoshta më mirë këtë letër. Do ta kuptosh pse një nën shqetësohet edhe kur fëmia i saj realisht është i rritur. Do ta kuptosh pse lutet në heshtje për lumturinë e tij edhe pse zemra e saj rre gjithmonë në emrin e fëmijës. Nëse ndonjëherë nuk do të jem pranë teje, dua ta mbash mend këtë. Dashuria ime nuk do të largohet kur prej teje.